Klubi i futbollit për femra, tetova 2017, me ndeshjen kundër kampionit në fuqi, klubin futbolistik të femrave i Statov 2015, që përfundoi me rezultatin 1-8, me çka edhe zyrtarisht përfundoi pjesën e parë të kampionatit republikan të futbollit për femra. Duke marrë parasysh se ekipi tetovar është debutues në kampionatin republikan, rezultatet e shënuara mund të konsiderohen si të kënaqshme. Pas përfundimit të ndeshjes, Or Channel mori prononcimin e dy kapiteneve të ekipeve, Engji Sherifit dhe Jana Qubrinoska. Të themi të drejtën, si filestar që jemi, duke marrë parasysh edhe filestar tjerë që janë ekipe tjera, jemi shumë më mirë se ata. Por kemi mundur të korim suksese ose fitore edhe me ekipe tjera të cilat kanë edhe background goxha të madh. Por edhe humbja është pjesë e lojës, duhet mësojmë edhe nga humbja, kështu që shpresojmë gjysmën e sezonit tjetër të kemi më shumë sukses. Po vjet më në dinishën 9 pror. E fituam këtë ndeshje, këtë dhe e prisnim. Në fillim pranuam gol, por shpejt u kthyem në lojë, shënuam gola e pastaj shkëlqyeshëm përfundoi ndeshja. Duhet të theksojmë se klubi futbolistik i femrave tetova 2017, në 19 ndeshjet e zhvilluara në pjesën vjeshtore të kampionatit, ka 3 fitore dhe 8 disfata. Ndeshjen tetova 2017 i Statov 2015 e referuan 3 shirefereve nga Gostivari, Vjollce Izeiri, Denisa Hamit dhe Lindiana Qaili.